Dita ndërkombëtare e ujit shënohet për çdo vit më 22 mars. Kjo ditë është përcaktuar me rezultatën e OKB-s në dhjetor të vitit 1992. Nga viti 1993, kjo ditë filloi të shënohet dhe dita ditës, kjo ditë fillon të ketë rëndësi gjithnjë e më të madhe. Me shënimin e kësaj dite, OKB-ja ka për qëllim të rritë rëndësinë e mbrojtjes së ujrave dhe mungesës së ujit të pijshëm në shumë vizë të botës. Gjithashtu nga viti 2005 deri në 2015 shënohet dendësia e ujrave. Kjo ditë sot është shënuar edhe në qytetin e Prizrenit, ku fillimisht nxënës të disa shkollave kanë vizituar edhe pikën grumbulluese të ujit të pijes, e nga këtu ne kemi bashkë biseduar me nxënës të shkollave që e vizituan këtë pikë të hidroregionit jugor. Nxënësët si Aile Sërtulli dhe Tenezile Sinani, të cilat kishin njohuri të konsideruara për rëndësinë e kësaj dite dhe rolin e ujit të pijes. 22 marsi është dita ndërkombëtare e ujit dhe për 22 mars ne kemi ardhur këtu që të shohim burimet e ujit dhe prandaj jemi falënderues që e kemi ujin sepse pa ujë nuk ka jetë. Kemi ardhur si simboli solidaritetit të popullit dhe duam me ditë që përveç se duhet të qenë kujdesshëm, duhet të qenë edhe falënderues që kena ujë. Edhe mësimdhënësit Mehmet Shala tha se uji i pijes është elementi parësor i jetës. Kemi punuar nxënësat e klasës 9 për me pa ujin dhe si është uji është është i rëndësishëm për njeriu, jo vetëm për njeriu, por edhe për gjithë të tjerët, sidomos gjallësa tjera. Uji kryesisht për ne është shumë i rëndësishëm, megjithatë që të ne në Prizren që është, mund të themi që në burimet që ka Prizreni është një ndër, mund të themi që është ujë kualitativ, po përveç që është ujë kualitativ, që është i shëndetshëm që thash më herët për njeriu, ka edhe rëndësi edhe për shumë gjëra tjera. Uji të ne në Prizren tash me një farë formë me ndryshimin global kanë ndryshuar edhe mungesa e ujit që duhet njeriu ta mbron, se njeriu është faktori kryesor që i mbron burimet e ujit. Dhe bëj apel tek populli, të gjithë njerëzit, kudo që kanë burimet, duhet ta mbrojmë ujin si sytë e ballit, se pa e mbrojt ujin dhe tokën nuk ka jetë njeriu dhe gjitha gjallësat. Kurse një program shumë madhështor e kishin përgatitur nxënësit e shkollës Motra Qiriazi, ku ata me përkushtim në përkujdesjen e mësimdhënësve të fizikës Vjollca Metaj kishin bërë gati një ekspozit ku për kompaninë dhe rolin që ka kjo kompani, si dhe uji në Prizren ku merret dhe ku grumbullohet dhe rruga deri tek rubinetat si shkon, ka shpjeguar kryeshefi ekzekutiv i hidroregionit jugor Fadel Berisha. Të dashur nxënës, të dashur kolektiv i shkollës Motra Qiriazi, është një kënaqësi e veçantë që unë marr pjesë në këtë bashk organizim të ditës botërore të ujit, në organizimin e juaj bashkërisht, domethënë edhe me kompaninë rajonale të udhëzimit hidroregioni jugor, për të shënuar ditën botërore të ujit, si është që shënohet në çdo 22 mars, dhe moto e jon për këtë vit është ruajtja e burimeve ujore. Unë jam jashtëzakonisht i gëzuar dhe falënderues për të gjitha aktivitetet që ju i keni organizuar dhe do t'i prezentoni në vijim. Unë nuk duhet ju marr shumë kohë, por desha vetëm një prezantim të shkurtër të funksionimit të hidroregionit jugor, pastaj për t'ju dhënë fjalën ëmbëlsirës mbitor të programit juaj që keni përgatitur. Në pika të shkurta, për ata që nuk e dinë, hidroregioni jugor funksionon si kompani rajonale e ujësjellësit dhe menaxhon komunën e Prizrenit, Suarekës, Malishevës dhe Dragashit. Po ashtu kemi në menaxhim edhe komunën e re të Mamushës. Kompania rajonale e ujësjellësit hidroregioni jugor ka një sistem të decentralizuar të furnizimit me ujë, ku përdoren sisteme të mëdha, të mesme dhe të vogla për shpërndarjen e ujit në zona të ndryshme. Ky sistem i decentralizuar nënkupton që furnizimi me ujë realizohet nga burime dhe sisteme të ndryshme që janë të ndara dhe të pavara, duke siguruar që çdo zonë
të ketë burime të mjaftueshme për furnizim në gjithë zonën e shërbimit. Derisa mësimdhënësja Vjollca Metaj me këtë rast ka shpjeguar edhe përgatitjen e këtij programi, si dhe për kushtimin që ka treguar vetë drejtori i kësaj shkolle si dhe nxënësit shëmbullor në këtë ekspozitë. Ku së bashku me nxënës kemi përgatitur përndër të ditës botërore të ujit, kemi përgatitur disa aktivitete, të cilat çdo aktivitet përçon një mesazh vetëdijësimi dhe ndërgjegjësimi për nxënësit. Ky aktivitet është përgatitur në 3 komunitetet dhe po ashtu për ditën e ujit në mënyrë që ta ruajmë, të kujdesemi për të dhe ta mbrojmë atë. Shfrytëzoj rastin ta falenderoj drejtorin e shkollës, zotri Ekrem Bajaktari, i cili na ka mbështetur në çdo pikë të këtij realizimit të këtij projekti. Po ashtu në stafin e shkollës, nxënësit e cilët kanë bërë një punë të mrekullueshëm, si dhe një falënderim i veçantë shkon edhe për hidroregionin Jugor të Ujit në Prizren, ku na kanë ma kanë mbështet iniciativën time për të marrë gjatë gjithë kohës, për ta shënuar një ditë kaq të rëndësishme në mbar globin. E përmbyllim me një moto, këtë ditë kaq të rëndësishme të ujit, ta ruajmë ujin sot që ta kemi nesër. Zëdhënësja kompanisë Nderona Kurta i ka falenderuar gatishmërinë e kësaj shkolle për një ekspozitë kaq të bukur dhe vetëdijsuese për ditën ndërkombëtare të ujit. Si gjithmonë kompania jonë me kampanja të ndryshme për ditën botërore të ujit, kësaj here jemi në shkollën Motra Qiriazi, ku këta kanë shpreh gatishmërinë, sidomos arsimtarët e kësaj shkolle kanë shpreh gatishmërinë për nxënësit e tyre që të bëjnë këtë ekspozitë kaq të veçantë dhe kaq kreative për mendimin tim, mbi ndërgjegjësimin dhe vetëdijësimin e shfrytëzimit të ujit të pijes. Prandaj falenderoj gjithë këta nxënës që për një kohë shumë të shkurtër kanë arritur të bëjnë diçka shumë të bukur. Po sot ka pasur edhe aktivitete të tjera në shënim të kësaj date.